Kam bale ftyrës më këtu. Po ti ku të rrish ti më? Bëri këllim, më po s'do vritesh në ti. Hajde pra, unë në fytyrë më qenë më shumë pesë. E lem lojë. Sa më shumë pesë. Ma do të më nëni më me, pa të rri fundi. Sa ti më vetë. Hajde lidhe i pa. U jo, shkojë. Ti shkojë. Hajde. Po ta kalim çu deri atje. E shkoni më vonë, ka më çu. Po ti më shkruaj numrin, numrin, mos numrin. Nga 105, veni i numër. Thuja ti thua një lojtar tjetër. Okej, njëshi, dyshi, treshi. Jo, jo, dyshi, dyshi, jo, kërcesh më shumë. Jo, do të me kësi lasë. Me kërcesh numër të gjerën nga 105. Me një lojtar të di numër. O, fa, lojtar. A, dy numër, numër, numër. Erbini, Erbini numër. Po kujt më se të bëhet me numër kjo që ta gjen numri. Sa të marrë. Hajde Ervin. Hajde Ervin. Ja gjen numri. Hajde. Të vini, të vini kompresiv. Jeva sa të cilin na gradisht ti vini. Vendosi. Hajde, hajde. Hajde këtu lisë. Hajde të vit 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 vit. Ideja është kjo. Shtrëngoni pra. Një numër që do të jam ne më herë. Dhe ku ta kon ata? Madre de Dios. Ku ta kon ata? Ai. Ja thosh vërtetë çka kemi thënë. Sa ta do gjen numri. Po po. Po. Se gjithë në shumë gjithë. E në gjithë të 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 Jo, jo, mos e vizë, mos e vizë. Jo, mos e vizë. Jo, mos e vizë. Jo, jo, bravo. Nuk shumë, mune pjo, jo, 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 Ma. Ti ce faci? Se e pe Pune kokën, ish kokën, kokën. O lis, lis fute kokën. Pa Romeo. Romeo te jone, du? Hajde Romeo, fort, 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 fort. Tazi reston, mejton le mund pan. Faqe vetë pan. Jo ne pan. Na mirë. Po jo më të mirë. Ka të mos shumë. Jo jo jo. Provoj një, provoj një. Po ti më kujtoro. Bravo! Oh.
Po, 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 po